Ajo që ungrit në studio është që edhe kur bëhen diskutime, merren vetëm ata të cilët kanë postet saktuara në institucione drejtuese të cilët as nuk undërshtojnë dot. Paktën ky është argumenti përdorur në studio. Drejtuesin e institucioni nuk e përjashton njëri që ai një ligj saktuar mund ta diskutojë me stafin përkatës për të dhënë një mendim në lidhje me atë projekt ligj. Nuk mundet Kuvendi i Shqipërisë apo Ministria Shëndetësisë të ftojë në diskutime personelin e gjithë mjekëve. Kush ka interes në momentin kur hidhet një projekt ligj në diskutim mund të aksesoj faqen e institucionit i cili e hedh për diskutim të ligjit të japë opinionet e veta. Kjo qëndron në teori, po më fal vetëm një fjali edhe edhe në praktik. Qëndron në teori, po nuk qëndron fare në praktik se un kam qenë, domethënë në momentin që u kalua ligjin 4 të mëngjesit që e votuat në 4 të mëngjesit ligjin e studentët mjekësisë, përpara se ky ligj ka rënë në parlament ka pasur zero diskutime me studentët e mjekësisë. Të lutem mos më ndërpris se nuk ndërpreva, të lutem. Ka pasur zero diskutime me studentët e mjekësisë dhe nuk janë lejuar, mezi janë lejuar në komisionet parlamentare, madje ka pasur komisionet në të cilët nuk janë lejuar. Është e pavërtet në praktik që se cili do që do të marri pjesë në komisionet parlamentare apo në diskutime publike mund të marri pjesë. Dhe këtë nuk mund ta kundërshtoni. Ju tani mund të thoni, mund të bëni propagandë, mund të thoni çfarë doni, po që këtë që unë kam provuar vetë dhe që thënë kështu në gjurë popullor që e kam hequr vetë kurriz, nuk mund që ta nuk e diskutoj, është e pavërtet. Mirë, shkojmë në pak reklama. Po, keni diçka për të shtuar? Ju keni opinionin tuaj, unë ndaj me ju opinionin, mendimin dhe atë çka unë e shikoj për ditë në punë dhe në angazhimin tim. Edhe për ligjin tuaj, jeni dëgjuar nga Ministria e Arsimit, nuk kemi dëgjuar, jeni dëgjuar në komisionet parlamentare, por problemi është që nuk mund të dëgjohen të gjithë studentët, për fajësia juaj ka qenë pjesë e takimit. Jo, s'ka që po, që për fajësia, unë jam pjesë e për fajësia, s'na ka thiru njëri, që? Po të di thëresi. Mirë, kur tani që rëzë gjukata kushtetuese, ndoshta ju thëresi.